Në që fjalët prej Duralde, këto nuk janë fjalë t'rastit. Këto vinë prej rrugë prej netve, pa gjumë prej ditë që të thajnë e prap. Nuk nalëm se Duralde nuk din me u nal. 100% fokus në rrugën që e ka nis vet. A e din, a e din, edhe një tjetër kur ti e din se je atër je. Edhe kur je i bindun se je atër, askush nuk mundet me t'ndal, a e din. Edhe këtë gjithçka varet prej psikologjisë në koke, se beteja e pa nuk o me botën, po me vetën, vetën. Vlla, ki kujdes se varet shumë qfare filmi po është në koke. Edhe varet qfare filmi po lëshon me u lujt e jetën tande. Është me qfare filmi don me jetu ti, se këto psikologji në koke. Shumë njerës folin e dhejnë film në kry, po kujdes qfare filmi vjon vetës, se kur je 100% i bindu 100% për kush fush nuk mundet me t'ndal. Durajlel e dim që rruga është e gjatë, po ment jon ven, nuk ka forë që e thyja që është shkru mrena në shpirt. Njerës folin i dhe tërë ndi, po veprat folin i dhe tërë ma shumë. Kur bota që të rëzuem ata keshin e të thojnë mo mos provo, po ti e din që luanit nuk i hanë, nëse delja nuk e kupton atë film që Durajlde kanë kry. Ki kujdes, ki kujdes, kur dikush është 100% i bindun edhe ka atë film në krye, se ai nuk e sheh humbjen, ai veç e sheh rrugën deri në fund pa kthim, pa kthim, pa. Durajle, Durajle, nuk e njeh fjalën dorëzim, se kjo lojë është pa e madhe se një jetë vetë gjë. Kjo është për krejt jetën 100% rrugën tone, tone. Kur ti e din se je atëherë je, edhe kur je i bindun se je atëherë, fjala jote peshon ma shumë se zhurma e tonve rreth teje. Nuk ka rëndësi kush beson, nëse ti e ke besimin ven. Durajl është mi që ka me mbet drit kur dritat fiken për tjerët, tjerët. Gjithçka fillon me një aty ku lindi ideja, aty ku rritet forca. Nëse u shën drejt, ajo bëhet realitet e nuk ka kush që e ndal. Shi filmin tënd, vlla, mos e këshyru filmin e huaj, se mbetesh në rreshtin e parë të kinemas. E Durajl do është vetë në sken duke e shkru skenarin me hapat e vet. Ai nuk e njeh kthimin mbrapa, ai njeh veç për para. Dhe kur rruga është e vështirë, ai jetë si me pas zjarr mrena, nuk e fik, era nuk e nal. Stuja se dim se ka nis. Një dhe dy hopa, një dhe tre hopa, se cili 100% i sigur. Edhe në fund kur kejt e shtin e askush nuk pret ta zha, hajde ndrejt se ka besu në vetën kur tjerët kanë dyshu. Durajle e ka fitu betejen, kryon dhe pa fillu në rrug, se kur ti e din se jeni atëherë je 100% pas një dyshim. Edhe nëse rruga ka 25 pesa, ti mos u nal, se filmi që Durajl Vet po e shon nuk ka fund, 100% fitore, fitore. Kejto psikologji, vlla, kejto në koke. Nëse ti e thu unë është ti munësh. Një dhe të rrëzove, një dhe të njerë qu me ftyr ka djeli. Ki kujdes, ki kujdes, fare filmi vjon vetë, se ajo po e pasqyre jetës tande. Durajlet nuk vet kërkim, ndaj veç mera që i takon 100%, se bota po e aty në që guxojnë me pas një film man krye, me lujt atë film deri në sekondën e fundit pa u dridh dora, dora. Kjo është këshilla prej rruge, prej netve pa gjumë, prej Durajlde. Filmi jam, filmi jot, psikologjia jote 100% Durajle, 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 Durajle. 100% Durajle, Durajle, Durajle.